a ju kishte një dashuri ndaj një vajze? A kishte nisur një lidhje, normal, djali i lidhës mos normale. Deshte, nuk deshte askush ta dinte këtë dashuri? Në fshat. Në fshat. Domethënë që kishte lidhjen askush, ama ky e kishte takuar diku ndje dhe filloi pak e ngacmonte, domethënë zbuluar sekretin e djalit tuaj, për zbuluar, e kuptoj. Dhe bile kur mblidhte shoqëria aty në lokal, shpesh e rëth i thoshte edhe Ilirit, i shkruante porosira me që është ky, më ngacmona unë si kam qef këto gjëra do të nuk rrin lokal pra, do dik. Ka pasur një farë mënyrë debat me këtë djal po nga fshati, pikërisht për këtë çështje. Jo me debat, po shkoi që domethënë me një arsye që ti zgjedh ato muhabetet, ti thotë që kur dal unë mos më ngacmo ose mos rrego. Si dy miq të rritur, si e qartë. Edhe duoll, duoll, domethënë në shkuan në një fshat, në një qendër turistike aty Pretori, themi neve. Po. Duoll aty e u kthenë prapë në shtëpi bashkë. Të dy. Të dy, prapë shkuan, edhe kur shkuan për së dyti, ardhë shumë, të dy të... Kishin konsumuar, edhe alkohol. Kogja alkohol. Po? Po, aty ku ishin ata dy, bile ishin edhe inspektorët policisë, që unë kam bërë kontakte me ata, thanë, ishin shumë mirë, nuk e di. Edhe kur ardhi aty në lokal, pak si arogant, ardhi edhe unifola me fjallë, do me thënë, gjëven kështu ti, nuk është më regullë, se këta jam shatarët tonë dhe... Nuk e pëse si dhe shumë të lojë forme. Doli për jashtë, doli për jashtë, edhe thyëvi telefon nga nervoza. E tha, o, gjëbera unë, tha, dhe këj telefon kam argumente diçka të fsheta. Kishte po, gjera... fakte diçka kishte në telefon. Eqar. Po. Edhe i thashe të idealit unë mere tashi, se bashkë ishme ty qoje në shpi. E qartë. Po, me qere, ta ju nuk e qoje në shpi, po e qoje në tjetër vend. Edhe kur ardhi, pe ati e do me thënë, e qoje, ande ga shtëpite vajzës, kur unë. Po. Kur ardhi ishte pak shumë nervos. Mësua se qëfar mund kishte ndodhur? Nuk dim, nuk dim. Dushta dytërin që kishte konsumuar më shumë alkohol, mund ta kenë tepruar me veprimet e tyre? Nuk e dim, ç'ndodhi, bile ky person thirret nga policia që ç'ndodhi, ç'biseduan, nuk mbaj mend thotë edhe nuk e di edhe. Edhe ai ka qenë në efektin e alkoolit. Ka qenë po aq shumë. Jo sa djali juaj, sa islami. Për mendimin tim jo aq shumë. Edhe mbas andaj një kushriu i joni e mori islamin e çoi në shtëpi. Domethënë edhe në mëngjes. Në mëngjes, ditën e diellë, ardhi domethënë shumë i qetë në lokal, si zakonisht jo, po shumë shpejt. S'kus kishtë ndodhur asgjë? Asgjë, ardi do me thënë si që thash para prakisht, bëri ato shakate me njerëzine këtu. Me klientët e lokalit, po? Bëri pak shakate dhe mu drejtua kështu. Tha, mardi një porosi, po? Që në mëngjes. A është ajo porosia që unë i kam ato dy diplomat kurseve ti marë, tha, po është diçka porosi për ty. Në SMS. Po? Në Messengera, se di. Pra, i kishte ardhur një njoftim, që ardhur një pako, një dy porosi, po ai nuk mund t'i shikonte në telefon, se telefoni ishte i thyer në fakt. Ai thash unë sot ditë e diellë, sot ditë e diellë, organe shtetërore nuk dërgojnë porosira. Edhe atëherë më tha mua ne ma çelsin pak se më duhet do të shkoj diku ndi kam një punë. Ndërkohë, zotin Asir, ju më treguat pak më parë që u gjendën disa gjurmë për te i makinës, ku ishte parkuar. A ditë binte borë. Po, ka që një moti keshë. Do me thënë, si qdo në anë, dyshonte, diçka pe rastit të më pashëm, të mbremjes të kaluarë dhe po. Dikundi më thoshore, djali seshtë, kërkoje. Edhe si qdo ditë, i thosha, unë a ju shkonë, delen edhe në ora 4... E parandjeu e para. E parandjeu. Do me thënë, si shkonë, qdo ditë edhe në ora 4 e ke këtu që ta api dyqanin prapi, thashu. Jo, më tregoje diçka. Nese, si do qoftë, e ndjeva edhe unë, do me thëmë pengesin, në ora 4 sardi, 4 e gjusë mësashe dhe i bera një shoku të tiju, që aju është inspektori policisë. Po, i bëti telefon, po? I bera telefon e i them, mos rasisht islami është me ty. Ore, tha unë sot gjithë ditën se kam parë. Ore, i them se, jama dyshon diqka sashte dhe është në sëklete. Tha unë e di ku shkon, tha gaj shkon, do bëj shoqëris telefon, dhe po? Do të lajmëroj. A i kishtë telefonuar, do me thënë shoqërisë, me kë shoqëroshe islami, ga i shkonë të si, i thënë se jo, pritë tha ardhi dhe dyqani poshte mua, pritë më tha pak, unë e di ku shkonë të për qëtësim, tha i. Dhe pikërisht, e mësuat vëndi se ku shkonë të djali? Po, shkonë të deliqeni ati ku e gjithë më qeren, do me thënë regullisht, vinte ati e për... Do me thënë, e kishtë si zonë e ti të preferuar? E kishtë si zonë e ti të preferuar, do me thënë shkonë të... Do me thënë qlodhëshe edhe vinte regullisht aty në liqen, vinte kontaktonte edhe me Me varëse në fjalë, po? Aty, po.
Edhe kur shkoj atje gjeti qerën. Domethënë, ama rreth qerës nuk kish borë. Rreth makinës, domethënë. E qartë, e kuptoj. Se ishte asfalt. Po më poshtë, rrera, ku është dukshin, do me thënë kishë bore dhe kishte një gjurmë që personalisht dyshoj se gjurma është mja e madhe edhe apat janë të mëdhenjë. Që mund të jenë të djalit, po të islamit. Po prap dyshimi ishte aty edhe jo është aty, jo së është aty. Filum, shkum pas gjurmës, duhet dhe ato anijet ku dilnjën atje edhe pas andaj pritëm, do me thënë të ka përdzej ora policorën, do shta ka dalë me ndonjë shok tjetër. Fillom shoqërinë të pyesim të mos është me këtë, mos është me atë, ashtu pritëm me ora policore të Kapërzenjë dhe pastaj e hapëm neve. Domethënë i paraqitëm policisë, ata na thanë se duhet Kapërzenjë 24 orë. Po, pas 24 orëve merret dhe denoncimi. Po prapë neve domethënë shoqërisë nuk u ashtu. Të paktën ndoshta 200-300 500 veta. Që nisët të bëni kërkime. Ditën të premte ka qenë me mua, me bashkëshortin time, me vajzën time në qytetin e Rrezikut. Rastisht u gjetëm, unë kisha dy sabun, bashkëshortja dhe vajza, u ndalën pi një kafe të një lokal. E qartë. Ndërko u takon me islamën. Aty me islam kam ndajtur në dy orë. Kemi bisedur, gjithë një më përmëndje rastin të vajzës. Duke takon të fundit, tha, i këputëm të lidhjet. Ishte i shqetësuar, i mërzitur? Ishte pak i mërzitur, po jo të them shumë i mërzitur. E qartë. Dy orë bashkë kemi ndajtur tokë, në lokal në Rrezikun, në ora dikun 4, unë gritë më tha, shkoj më shpita se duhet të shkoj të tapë dyqanë, lokalin që kanë në fshatë. Po asë njëre nuk e pikasa shumë që ishte dhe dojnë djallë shqesur, të rrënte me në i shoqeri të keqe. Gjithë të largojnë në të reforme. Gjithë dimbrin të lokali tyre, bashkë orë policore, rrini më vonë, shumë pak më shumë, po kur dhe i rrishte me shoqerin të onë. E kuptoj. Asë njëre nuk pikasa shumë të ishte në një rrugë të gabuarë.